Nëse vërejtët në kretë këtë ngjarje që ka ndodhur në marrëveshjen e Hudejbijës, e vërejt një kthim të vëmendjes me rëndësi, dhe ajo është zbritja e shumë dispozitave. Apo, neve thamë, zdo të flasme për dispozita, por zbritja e shumë dispozitave jep një mësim në veti. Pra, për shembull, zbriti qethja, zbriti ajeti i atyre të cilët blokohen në umre, zbriti si me falë namazin kur je në përbal me armikun apo në luft, zbriti pastaj nëse të zëgjumi, zbriti nëse kesë mundje dhe je të shku në haq, e kështë të merat shumë prej dispozitave. Zbritën prej dispozitave si me bo marveshje me kanë, me palën kundërstare, me palën armikut, shumë mësime. Kjo çka argumenton? Argumenton për një sen shumë të rëndësishëm. Dietarët thanë se zbritja e shumë dispozitave në marveshjen e Hudejbjes, ndërsa gjendja ishtë gjendje të cilën na e pam me vështirësi, apo nuk ishin uj me pi, për nga mberi së sellem i vendosi durët e ti në enë që të shtohet uj, bënin manovra që të shkojnë nga Mekja me rrugë të cilat ishin zakonshme. Armiku për balë, Khalid ibn al-Walidi me 200 kalorës, i priste ta falin i qinin dhe t'i godit në qafa. E kështu me radhë, ndërsa ketë këto kriza, Allahu po i zbrit mësime. E dietarët thanë se zbritja e mësimeve dhe dispozitave në kësi siklete dhe kësi ngushtica, çka argumenton? Argumenton se Allahu Gjelle Gjelaluhu pi thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokve të ti, qfar do gjendje që jeni, qfar do sikleti që gjindeni, qfar do ngushtice që ju ka kap, qka? Mësimi fejes vazhdon. Apo tash të him në ligurat e tëre, apo në qfar sikleti e na uj s'kena, buk s'kena, armiku në ka dal, na i në dvesht me i hram, as mundësi për të luftu, as një sen. Tash na muhull me mësu mësime, tash na muhull me mësu dispozita, apo, por jo, Zoti Jon Gjelluar nga thot, duni me mësu edhe në krizat më të mdoja, duni me mësu edhe në krizat më të mdoja, andaj zbrit një najete, dhe ju e dini se si sahabot i ledzoj najetet, ju e dini se si ledzoj najetet, andaj para mendon, në Hudejvje po zbresin ajete, pse të vazhdoj e mësimi, e tash, kjo për ta, për neve, kjo një histori, për neve ato e kanë kry, radhi Allahu anu, Allahu i knas me ta, e na që kamësojna, e tash na që kamësojna. Nëse ata nuk kanë pas hapsirë që ta ndalin mësimin e fejes dhe ajeteve dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe në luft, ata rë jashtë a luftës, në luft, armiku ju ka dalë kërshi, telashe e madhe, po dojnë mi dëbue, këta po ullën me mësu mësimet të fejse Zotë i Gjellë Gjellë. Andaj, shiko Allah u Gjellë Ola farë mësimin a jepë të se në përmendën djetarën. Thash, 130 mësime janë që e pasqirojnë dhe më mirë këtë këngjare, por të do t'i shkoqizin disa prej tyre. Andaj, s'ka ndërprerje të ligjeratave, s'ka ndërprerje të derseve, e tash, le të shikojë çdo njëri prej neve, ta shikoj zë njëni prej neve, qëfar justifikim është mundët më nxjerë Allahu Gjelluala për mos dëgjim dhe mos mësim të fejse Zotë i Gjellë Gjellalu? Ata në luft mësonin, ata në krizat ma të rana mësonin, ju zbrit një ajete, mi studijuve. E tash neve, në kësi situata shku njëzit nuk janë ngërkum, për vetë se me trekti dhe pazarët e tyre, a kanë arsye mi lanë mësimët, a kanë arsye mi lanë studimët, a kanë arsye mi lanë dëgjimët? Nuk ka arsye. Dhe në mesin e tyre kush ishte ndërruar xhamatli? Ebu Bekri. Ebu Bekri 50 e diçka vjeçar. Në mesin e tyre Omeri. Apo dhe pejgamberi alayhi salatu sallam mesin e tyre po i zbresin dispozita. Andaj ti shmangemi arsyes për mos lexim, për mos mësim, për mos dëgjim. Apo unë nuk po baj të shtirje me mdëgju ligjeratët e mija, me dëgju ligjerata, me ledzhu libra, mos me ndalë mësimin. Gëse dikush, apo,
thot, ku ka me mësu unë tash qire qëfar gjendje kam? Ku ka me mësu unë tash qire qëfar rëthana kam? 100.000 gajle i kam. Po ata i kishin 1 milion gajle. Po ti i ki 1 miliard. Apo? 1 milion. Ata i kishin me miliarda gajle. Sa të du që ti nxjerë shifrat gajleve, ato kishin ma shumë. Ato kishin ma shumë. Dhe nuk e ndalëshin mësimin e fesë Zotit Gjellë Gjellë. Andaj, mos u mundo as pak me nxjerë justifikime. Mos u mundo as pak me nxjerë arsye. Une s'kam mundësi tash, kam mundalën e një orë me ngu ligjerat. Po kjo të kushton. Të kushton akhirat shumë. Mos mësimët dhe mos njohurit për ditën e llogarisë, të kushtojnë ditën e gjykimit shumë. Andaj, Allahu Gjelluar në marveshën e Hudejbjes në mësoj edhe këta. Qfar do gjendit që tjeni? Qfar do krizat të tjeni? A ka kriz matë madhe se me thonë dikush ka me të luftu? A ka kriz matë madhe me dalë me armë, 200 kalorës, këta qarmatosur me ihram? Kush e ka vesh ihramin e di, mi dalë dikush rrugë, qka është ati? Qka i bje mi thonë ati? Me ihram, një pishkir nalë, një pishkir poshtë, krejt i pa mobilizum. Allahu dhe ullë në mësoni. Ullë në mësoni. E tash na me keta komoditetet, me keta mundësit dhe përparimet e shumët atë cilat neve i kena gzu në këtë dyshekuj, edhe këtu mu justifiku, edhe këtu mu arsjetu se unë s'kam ko me da për me ngu një gjëgjërat, s'kam unë e ko se unë jam i ngarkum, me qka je i ngarkum? Me qka je i ngarkum? Kusht ka ngarku? Kush është ta që ka ngarku? Apo, s'ka ngarkesa? Po, vazhdoje jetën, vazhdoje punë, por gjenj ko, hapsira, gjenj hapsira, kryo hapsira, dikush më, po s'muj me gjetën e ko, kryoje hapsiren, le diçka për diçka, ndaj diçka për diçka tjetër. A dojta mormi këtë mësim të Zotit Gjellë Gjellëluhu, që Allahu te bareke ve teala po na porosit, jo me ndalë mësimin. Kjo vlen për krejt, kjo vlen e për studentat, kjo vlen e për oxhallart, kjo vlen e për dietart. Andaj Mahmedi një ditë për ditë dhe plak e pan me laps dhe me atë kutin e ngjyrës dhe bojës të pendës me të cilën shkruante, dhe e pan duke vrapu me fmi. Pa ishte imam i njerëzve, i thanë, o imam, o hoqë, ti hoqë i këti vendit, Bagdadit, qka po vrapon me fmi? Kuptimin, ta shë e po, plak më mos vrapon me fmi, shkon të në gjami në mektebe duke e shkrujt hadithin. Tha imami, me laps dhe me boj, deri sa të varrosemi. Kjo ishë mesajë, këtë ulemave. Me laps dhe me boj dhe me fleta, deri sa të varrosemi. Abdullah ibn Mubareki, njëri shumë gjigant dhe shumë kolos i dijes dhe njëri i madh, i cili kishte transmetuar hadithe në shtratin e vdekjes, tregon familjari vet, transmeton Imam Dhahebiu në librin e tij Sir A'lamun Nubala, thot duke vdek, tha bemani letrën, bemani lapsin dhe filloi me shkruajt hadithe. Ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe shkruan te hadithe. Dhe i than, "O Abdullah, jetë ndru jetë, je shtri për me ndru jetë." Ata i thonin Talkinin. Këti i pjamësojnë Talkinin, kishka e transmiton hadithin e Talkinit. Tha, pse po shku në hadithë, je shtri me vdekë, dhe vdic në atë shtrire të vdekës. Tha, qështu jena mësuna, me mësu dherin fund. Por tha, ma e nësishme në qka është, ndoshta se kumë shkujt ende atë hadithin me të cilin mëshiron Allahu. A shiko këta e kanë pa lapsin mëshirë, shkrimin mëshirë. Andaj, mos e le lapsin, mos e le librën, mos e le ligjëratën, mos e le dersin, mos i le përvojat e njerëzve pa i morë, merri të gjitha dhe mos u ndalë, deri sa përfundosh. Që është e Zoti Gjellë Gjellëluhu i plëcum. Dhe shiko Muhammedin alayhi salatu selam, dhe da shohim në para vdekjes. Çdo vit, Gjibrili ja ka lexu Muhammedin alayhi salam një herë Kur'anin krejt. Çdo vit. Apo? Dhe vitin që ka ndru jetë, qatë vit që ka ndru jetë, ja ka lexu në Ramazan dy herë. Sa i Bukhari hadithi, pse ja ka lexu dy herë? E tash parashtroj e pytjen, kur duhen mësimët? Kur ki jetë, a kur i të shku për vdekë?
mzimët kur duhen. Pra, nëse e shikojna me këtë botë, pse mëson për të kanë i aftë në këtë botë për të zhvillu jetën? Mirë, nëse Gjibrili e din, apo që i ka arë fundi, nëse ka zbrit a jetë, pse për jam mëson dyherë, kja të shku në akhirat, për me dadon neve mësim, deri momentet e fundit, madje ka fundi pak ma shumë, ka fundi pak ma shumë, apo dyherja ka lexue në vitin e fundit Gjibrili Kur'anin, më rratejni dyherë. Andaj, mësimi i parë nga marrëveshja e Hudejbijës, e që normal i bjem mësimi 4 apo i 5 nëse i lidhim me ligjëratën e fundit, ky mësim është që të vazhdojmë mësu, të vazhdojmë. Andaj edhe pasi që jemi në Ramazan edhe jemi nga fundi, mos të bëhet bajrami fundi i mësimeve. Mos të jetë baklava dhe mbulsira e bajrami, e bajramit fundi i ibadeteve. Apo e finalizumna, tash po zhveshemi, po lirohemi, po çprangosemi nga pangat e agjërimit dhe ibadeteve. Pse? Çaj i Zot është, i njëjti Allah, i njëjti Zot të cilin na pibojmë ibadet tash, është edhe në bajram edhe mas bajramit. Ta morbi nga marveshja Hudejbjes. Vazhdo ende, deri sa të takosh Zotin të bareke vëtë e ala. Kjo është mësimi. Për ta mundim e me folë shumë, por se ta vendosmi theksin në këtë pikë.